Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të programit, jemi në transmetim të drejtë për drejtë për të patur një bisedë me Jacqueline Bislimin. Ajo është piktore dhe ne me shumë kënaqësi do të kemi një bisedë me të edhe për të na treguar pak për raportin që ka si një nuse kosovare, sepse tashmë ka mësuar edhe të gjitha traditat. Ka një material për të dhe më pas jemi në bisedë. Një parizjene e dashuruar me Kosovën. Ajo lindi në Paris, por njeriu në saj e gjeti nga Kosova, ku edhe vendosi të krijonte të ardhmen me të duke u martuar së bashku. Jacqueline Bislimi është një artiste e suksesshme në pikturë. Ajo studioi për art në Paris dhe në Gjenevë e është bërë pjesë e disa ekspozitave me pikturat e saj unike. Jacqueline është një franceze që flet shumë mirë shqip. Burri dhe vjerri i saj, i cili është mësues i gjuhës frënge, e ka ndihmuar si të flasë një shqiptare vërtet. Ndonse prej më shumë se 20 vitesh, ajo jeton në Zvicër me fëmijët dhe bashkëshortin e saj. Një ekspozitë shumë e veçantë, një ndër eksperiencat më të bukura për Jacqueline-n do të ndodhë këtë javë. Ajo do të marrë pjesë me pikturat e saj në Bienale Ndërkombëtare të Artit në Venecia. E përshëndesim me njërë Jacqueline, sepse si që thashe, kemi një lidhje të drejtë për drejtë. Jacqueline, është kënaqësi të kemi në vizionin e pasdites, mirë se vjen. Faleminderit shumë, përshëndetje. Unë duaj që pikërisht ta nisim me ekspozitën. Besoj është një moment shumë i rëndësishëm për ty, apo jo, si piktore. Si po e përjeton, si janë këto ditë emocionuese, besoj, apo jo? Po shumë, është një ëndodhje të mrekullueshme për një artist me mri në këtë pikë në shkollën e Venecia, në ekspozitën e Venecia, është një histori e pabesueshme. Besoj ke shumë vite që e pret apo jo këtë moment? Po, është kulëm për një karrierë artistave. Ne në fakt jemi duke parë edhe mendimin e regjisë disa prej pikturave të tua, do të jenë këto pjesë e ekspozitës, pra janë të përzgjedhura, besoj. Po, me sa shoh kemi edhe element shqiptare, pra disa janë edhe kostume shqiptare, më korrigjon nëse gaboj. Jo, është e sakt, e kom në këtë serial frymëzimet janë në femrat, sidomos nusja iliriane. Nusja iliriane. Po. Shumë interesante. Ka disa kostume që do të jenë pjesë e ekspozitës në Venecia, pra. Po. Sa piktura janë konkretisht? 5. 5 piktura. Ke kohë që punon mbi këtë ekspozit? 6 muaj, ndërkohë për 6 muaj kom përfunduar këtë serial. Ti ke një jetë, besoj që merresh me pikturat, apo jo? Teksa edhe ke studiuar për pikturë në Gjenevë. E kom studiuar ma shumë për fashion designer, edhe për ilustrimet. Ma shumë e kom punu për do koleksion privat, e kom qendiz, e kom kriju do motiv veçan. E kuptoj. Jacqueline, në Gjenevë një orë në Mosgaboj dhe me bashkëshortin tënde, apo jo? Jena njoftu në Gjenevë, po, në fakt, ditë sadit jena të jetu në Beshatel, në Jumbo. Tani jeni në Zvicër, pra aty jetoni sërish, pra nuk jeni zhvendosur në vendet të tjera dhe Kosovën besoj e ke vizituar, por jo për tjetuar. Si e ndjerë në fillim kur të ka të reguar bashkëshortë ytë që ishte nga Kosova, kishte dëgjuar për Kosovën? Po, e kom dëgjuar për luftat Kosovës atëherët dhe e kom lexova Ismail Kadari. Me bënd për shtypje. Gjeja parë që ke lexuar ka qenë Ismail Kadari dhe kështu e njohur, si të thuash, me vendin ton, me kulturën ton. Po, e ka të regu shumë mirë jetët Shqipërije. E kështë menduar vetën tënde të martuar me një djalë nga Kosova? Se njihe dhe pak me sa më thua. Kur nuk kam menduar për
këtë aspekt, pa. Se nuk e dim fatin ton. Po, nuk e dim se çfarë na sjell jeta. Po, prindrit e tu si e kanë përjetuar momentin që i ke treguar për bashkëshortin tënd aktual? Pas problem, vetëm për të qenë të lumtur, ishte këtë aspekt. Ka qenë e vështirë ti mësoje traditat, zakonet që kishte bashkëshorti yt? Me tregu drejt po, është gjuha e Shqipën është e vështirë. Po. Nuk është... Por ti ke patur fatin që vjeri yt dinte shumë mirë të fliste frëngjishtën, sepse ishte mësues i gjuhës franceze dhe në përmjet ti besoje ke mësuar më shumë? Ma shumë jam ushtru me vjerin tim, kom posë këtë shansë për me mësu me një profesor privat. Jacqueline, cilat kanë qënë ato ndosha problemet apo kesh kuptimet që kryoheshin për shkak se nuk e di e gjuhën në fillim? Ka patur të tila, ka ndë një situatë qoftë edhe komike që ti kujton nga momentet e para të kësa mundoheshe të përshtateshe me bashkëshortin, traditat, gjuhën që ata kishin? Po, se kjo u bo... I përkëthim për shdo moment, mësova edhe latinisht atëku edhe e kom kuptu do fjalë vetëm për me koncentru. O kun një periode e fështirë, pas taj, pas tri vite e mësova traditën gjuhën, dhe kitë shajna. Ka disa tradita shumë të bukura në Kosovë. Sa ke arritur ti ti mësosh, sot që e dhe një nuse prej vitesh tashmë që e bërë? Ka gjërat cilat e ndë nuk i ke mësuar, gatime që mund të kenë, apo i shuan totalisht vetën një nuse të dejnë në Kosovë? Normal është, unë i gatoj shumë, e bëj pite, po gaqë, do ushqime tradicionale shqiptare. Që është gatimi i preferuar edhe i oti, po edhe i bashkësortit të nga këto gatimet tradicionale që ne kemi, që ti ke arritur dhe mësosh mjaftë mirë? Po, jam marak për kuzhinën, edhe e kom mësu një gatu specialitet tradicionale. Po, a vjen shpesh në Kosovë, Jacqueline? Po, çdo pushim shkollore jena në Kosovë, në Shqipëri, kemi caktuar çdo verës me shku në dete në Shqipëri, vende shumë bukur për mu është. Po. Natyra është mrekullueshme. Po fëmijët e pëlqejnë Shqipërinë, e pëlqejnë Kosovën, vinë dhe ata me ju? Më falë, a kuptova mënyra pyetjen prindë... Fëmijët tuaj. Më falë, po, më falë, kuptova keqë. Fëmijët po, pa tjetër, i pëlqejnë shumë Kosovë, është një... Që me thonë, është një... Ata e din gjuhën Shqipa, rinë të komunikojnë momentin që e vizitojnë vendin e babaj të tyre? Po, pa tjetër, gjithmonë në e kom folë Shqip me fmi, edhe kemi këshyrë filmat vizatimore bashkë gjuhën Shqipe, për mu shtru, gjithmonë e kom folë Shqipen. Tani, unë e kuptoj që ti, si që the dhe pak më parë, ke mësuar gatimet, traditat shqiptare, ka ishën e pashmangshme mos ti mësoje, sepse bashkëshorë ty ishte rritur aty, kështu që pa tjetër dit ashmë edhe historin e Kosovës, apo jo, fëmijët po ashtu, besoj kanë dëgjuar. Cila ka ishën përshtypja e parë, apo ndjesia e parë, kur ke dëgjuar për çdo gjë, për luftën në Kosovë, kërësi që besoj kanë qënë të përjetuara mësë shumëti edhe nga vjerë i ytë, por edhe nga bashkëshorti, sigurisht. Po, është, unë tek jam shumë ndishme këtë historie dhimshtre, është, dhe shta edhe
qysh me tregu, është për neve, është u kun me këshyr lajmet, është si ditë sotit me këshyr luftat. Kur flitet për luftrat, po. Është një moment shumë e vështirë për botës, nuk ka ma keq, nuk ekziston në momentin ma keq, nuk po më doket. Me shkatru një familjen, me rupi jetën për një pozit, nuk po më doket për kotë. E, kuptoj. Unë, Zaklin, do doja që të bëja edhe një pyetje të fundit, duke qënë se jemi tashmë edhe në këto limitet e kohës. Kur është menduar që do të hapet ekspozita, duke qënë se jemi edhe në Prag tashmë të kësa eksperiencët jarë zakonshme, si që e cilësove dhe ti pak më parë në Venecia? Hapet ekspozita nesë, më falë, me 10 maj, më falë, me 10 maj, qëndron dherë në 24 maj, është për ma shumë informatë, ju kene mundësi me shku në për shfoqet internetet e mija. Po, pa tjetër, me gjitha të për muaj se shumë kënajsi të të kisha në vizionin e pasdites, për të folur ti nga të regove pak edhe për frymëzimin, dhe jam shumë e lumtur në fakt që frymëzim kanë qënë pashtu veshjet iliriane, si shte edhe ti pak më parë, dhe më vjen mirë që do t'jenë të ekspozuara edhe në Venecia. Të falenderoj edhe njerë, Zhaklin, që ishe me ne. Falenderoj shumë për juve. Kënajsi. Ne shku pudhemi për publicitet dhe rikëthejemi.